Partia Demokratike ka pasur një arsye të fortë në betejën dyvjeçare kundër ligjit të vettingut. Njerëzit më të rëndësishëm të drejtësisë kanë mbetur deri më tani në rrjetën e trefish të vettingut ose kanë hequr dorë duke patur frikë prej tij. Janë promovuar dhe emëruar në krye të piramidës së drejtësisë nga ish-kryeministri Berisha dhe rrethi i tij politik përpara se të rrëzohej nga pushteti në qershor të vitit 2013. Premërimin e tyre Berisha është koordinuar me presidentin e Republikës për firmosjen e dekreteve dhe me deputetët e tij për votimin e dekreteve në parlament. Mendimi i parë i Komisionit të Pavarur të Kualifikimit organit të vettingut ishte shkarkimi nga detyra e antarëve të gjykatës kushtetuese Fatos Lulo për shkak të mosjustifikimit të pasurisë. Fatos Lulo është emëruar nga Partia Demokratike dhe Sali Berisha fillimisht në gjykatën e lartë në vitin 2005 dhe më pas me propozim të ish-presidentit Bujar Nishani në gjykatën kushtetuese në maj të vitit 2013. Komisioni i vettingut ka paralajmëruar shkarkimin e antarit të gjykatës së lartë Admir Thanza për shkak të lidhjeve me krimin, vjedhjes dhe dënimit në Itali, fshehjes së deklarimit të rrem dhe mosjustifikimit të pasurisë. Thanza është propozuar nga ish-presidenti Bujar Nishani për në gjykatën e lartë, ndërsa votimi i tij në parlament është mundësuar nga Sali Berisha, Josefina Topalli dhe deputet të Partisë Demokratike. Komisioni i vettingut ka sinjalizuar gjithashtu edhe shkarkimin nga detyra të antarit të gjykatës kushtetuese Gani Dizdarin për shkak se pas hetimit të thelluar ka rezultuar se ka fshehur pasurinë si dhe kontakte të papërshtatshme me krimin. E njëjta skemë është përdorur edhe për emërimin e Dizdarit. Bujar Nishani e ka propozuar si kandidat për në gjykatën kushtetuese ndërsa Sali Berisha disa javë përpara se të largohej nga pushteti mundësoi emërimin e tij në parlament. Organet e vettingut kanë konstatuar se antari i gjykatës së lartë Tom Dreca nuk e justifikon pasurinë edhe se ka kontakte me një person të inkriminuar duke sinjalizuar largimin e tij nga drejtësia.